Në një kohë kur sezoni turistik ka nisur dhe numri i pushuesve është gjithnjë në rritje, në plazhin e Shëngjinit janë të vendosura vetëm 5 kulla vrojtimi, të cilat janë të pamjaftueshme për këtë vijë bregdetare. Po ashtu, edhe tek Rana e Hedhun, si edhe në bregdetin e Tales, janë të vendosura vetëm nga 2 kulla, ndërsa vrojtuesit janë të pacertifikuar, duke përbërë një problem të madh për pushuesit. Pavarësisht kërkesave të vazhdueshme nga operatorët turistik, situata në këtë plazhe nuk ka ndryshuar. Aktualisht në plazhin e Shëngjinit janë montuar 5 kulla vrojtimi, por funksionimi i tyre për mua është mangësi totale e ligjit. Pra vendimi i Këshillit të Ministrave 369/85/2016 është aktualisht i pazbatueshëm dhe duhet gjetur një formulë tjetër për që këto të funksionojnë normalisht. Problem kryesor ngelet këtu sepse nuk kemi vrojtues të certifikuar. Stacionet e plazhit kanë nënshkruar një kontratë me bashkinë që parashikon ngritjen e kullave të vrojtimit, por zbatueshmëria e saj ende nuk është bërë e mundur.